Sanjriki. Demonstrimi perfekt se si realizohet ushtrimi i Sanjriki në taekwondo. Gjëja e parë që mësojmë është goditja. Ngrihet këmba lart, përgatitemi dhe ekzekutojmë. Qëndrojmë pak disa sekonda, afrohet këmba, kryqëzohen duart në lartësinë e stomakut, shikojmë nga ana që do bëjmë bllokun dhe veprojmë. Shikojmë drejt dhe mbas bllokut kemi grushtin. Afrohet këmba, kryqëzojmë duart në lartësinë e stomakut, shikojmë nga ana që do bëjmë bllokun dhe veprojmë. Mbas bllokut kemi grushtin. Afrohet këmba, kryqëzojmë duart, shikojmë kundërshtarin që po na sulmon dhe veprojmë. Dhe në fundit me së, tja! Qumbi, 7 lëvizje, 4 drejtimet me goditje. Tekon. Janë 5 kohët e zhvillimit të një ushtrimi perfekt. Një, e para është forca. Kur godasim, do të jemi të fortë. Nuk mund të kemi një grusht pa bazë, ose nga lart, ose të hapur. Por, do të kemi një grusht të fortë. Dhe siç kemi thënë, formimi i grushtit, 1, 2, 3, 4 dhe 5. Ky është grushti perfekt. Kjo është dora perfekte. Nuk ka grusht kështu, kështu, kështu apo kështu. Por gishti i madh mbledh 2 gishtat e përparëm dhe goditja bëhet me 2 kockat drejt. Në këtë mënyrë. Nuk duhet ta ngrem kyçin lart, sepse krijon probleme në artikulacionet e dorës, por drejt. Shikimi është gjithmonë te 2 kockat e grushtit. Shumë mirë. Bloku. Si realizohet bloku? Kur kryqëzojmë duart, për bllokun e poshtëm, gjithmonë dora që do bëj bllokun qëndron sipër. Trupi kthehet pak anash që të marrë vrull dhe e bëjmë goditjen me peshën e trupit. Edhe një herë. Bloku. Si realizohet bloku? Bloku realizohet në këtë mënyrë. Dora që bën bllokun është gjithmonë lart për bllokun e poshtëm. Ndërsa për bllokun e mesëm, dora që bën bllokun është poshtë, vjen nga poshtë, lart. Ndërsa për bllokun e poshtëm, vjen nga lart, poshtë. Kryqëzohen duart, shikohet një herë kundërshtari, për shembull jam këtu, shikoj me pish syri dhe veproj. Trupi kthehet paransore që pesha të vi me bel. Ka blok vetëm me dorë, por nuk është shumë i fortë. Kështu që neve vendosim edhe belin që t'i japim akoma më shumë forcë blokut. Pra një blok perfekt është një, afrohemi, përgatitemi, shikojmë kundërshtarin dhe lëshojmë një krah të fortë bashkë me fuqinë e belit që do dalin një blok perfekt. Pra, 5 kohët e realizimit një ushtrimi. E para është forca. Fort. E dyta, frymarrja. Mbas çdo goditje, duhet të nxjerrim frym që goditja të jetë më e saktë, pasi kemi nuk ka jetë ushtrimi.
nuk ka jetë. Këtu. Marim frymë, ngrem lartë dhe bje poshtë. Më ndryshe, ma e bukur, ma e fortë. 3. Ekuilibri. Ekuilibri është shumë i rëndësishëm në taekwondo edhe në çdo sport tjetër. Pasi mund të kem forcë, mund të kem frymëmarrje, por në qoftë se i kam lëvizjet e këmbëve gabim, nuk qëndroj dot dhe rrëzohem. Siç mund të ndodhi në dy luftim, por nuk i mbaj këmbët të mirë, një lëvizje gabim, largoj nga këmbët e mia dhe rrëzohem. Pra, ekuilibri është shumë i rëndësishëm dhe është pika e tretë për realizimin e një ushtrimi perfekt. 4. Harmonia. Harmonia. Unë e ndjej ushtrimin dhe përshtatem me ushtrimin. Siç thot dhe i madhi Bruce Lee, duhet jemi si ujë, të marrim formën e enës ku hidhemi. Pra, në qoftë se jam në dy luftime, duhet përshtatem, të shikoj, të lëviz, nuk bëhet dy luftimi duke ndenjur vetëm drejt, si robot. Jo, ulem, ngrihem, lëviz, hop, jam elastik. Okej? Pra, harmonia. Po ku vendoset harmonia në ushtrime? Ja t'ja shpjegoj. Një ushtrim pa harmoni. Kja! Si robot, forcën e kisha, frymëmarrjen e kisha, ekuilibrin e kisha, por nuk kisha harmoni. Një ushtrim me harmoni. Shikoni. Ulem, përgatitem, ngrihem, ulem, përgatitem, kjo pra ishte harmonia, si dallgët e detit, lart, poshtë, pasi ushtrimi ka dy kohë. 1. Përgatitem, 2. Ekzekutoj. 1. Përgatitem, ekzekutoj. Përgatitem, ngrihem, ekzekutoj. Dhe 5 e fundit, por jo më pak e rëndësishmja, teknika. Mund të kem forcën shumë mirë, mund të kem frymëmarrjen shumë mirë, mund të kem ekuilibrin, mund të kem harmoninë, por nuk kam teknikën. Dhe teknika është baza e çdo ushtrimi. Në qoftë se nuk e kemi teknikën e saktë, ushtrimi merr 0 pikë. Pra, mund ta bëj shumë mirë. Nga trova teknikën, modifikova ushtrimin, marr 0 pikë. Kjo pra është, teknika është kryesorja që unë duhet të mësoj një herë ushtrimin, pastaj merrem me detajet e vogla siç janë frymëmarrja, ekuilibri, harmonia e tjerë. Çfarë ndodh në fillim? Unë mësoj ushtrimin. Mësoj emrin e ushtrimit, mësoj sa lëvizje ka, mësoj drejtimet ka duhet të kthehem, mësoj goditjet, blloqjet, të gjitha dhe pak nga pak i përmirësoj detajet e vogla që më mungojnë. Pra, ushtrimi quhet Sanxheriki, ka 7 lëvizje, do të thotë 4 drejtimet me goditje. Do të thotë që unë do të kthehem me 4 drejtimet që kemi neve me goditje. Pra, vazhdojmë. Kjo është teknika. Hop. Taekwondo. Kjo pra ishte dhe mësimi që doja të mësoja sot. 5 elementet kryesore për zhvillimin e një ushtrimi, si bëhet një ushtrim perfekt, i cili është
hapat e para në taekwondo. Sot ishte diçka shumë e bukur dhe për mua, sepse ishte era e parë që shpjegoja diçka online. Shpresoj që gjatë kësaj kohe të mësojmë sa më shumë gjëra të reja si për mua dhe për ju. Taekwondo, shihemi në tjetër.